Transparency International kritikon politikën shqiptare që është bërë penges për ecien për para të vendit në rrugën drejt bashkimit e Europian. Gërë që i vazhdu e shumë e sforcave politike në Shqipri, ka blokuar e të rëndësishme gjatë dy viteve të fundit. Ky është vlerësimi për vendin tonë në raportin e fundit të organizatës, ku apelohet për përmirësimin e qeverisjes në institucionet kyqe në vend. Në vlerësimin për Shqiprin, theksohet nevoja reformave në sistemin gjyqësor për të siguruar pavarsin, rritjen e përgjejshmëriz dhe të profesionalizmit nga ana gjyqëtarve. Reformat cilësohen të rëndësishme për rritjen e kapaciteteve dhe zhvillimin e kritereve më rigoroze në emërimin e gjyqtarve. Transparency International përmend si pjesë të reformës dhe kufizimin e imunitetit të gjyqtarve në rast të shfaqjes së sjelljeve të këqija apo përfshirjes në korrupsion. Si problem i rëndësishëm në raport, vlerësohet ndërhyrja politike në emërimin e punësve civil, ndërsa parlamenti kritikohet për mungesën e një administrate të pavarur. Përsa i përket luftës kundur korupcionit në vendet e Balkanit, organizata Transparency International kërkon zbatim më të madh të ligjeve kundër korrupsionit në vendet që aspirojnë antarësimin në BE. Organizata thekson se kërkohet vullneti fort politik për të luftuar korrupsionin dhe se zbatimi i reformave të tilla është i rëndësishëm për një proces të besueshëm antarësimi në familjen europiane.